si që dini, Partia Demokratike ka përfunduar alternativën, programin, një vit para zgjedhjeve, duke shënuar kështu një tjetër standard demokratik, europian, kashi qytetarëve shqiptarë, në detyrat që çdo formacion politik, çdo parti politike ka kashi qytetarëve, programet, ofertat, zgjidhjet nuk njëhen për qasën e fundit apo ditën e fundit, apo orën e fundit zgjedhjeve, sepse pastaj shansi është shumë i madh që të janë rrena, siç dolën rrena premtimet e rilindjes për 300.000 vende pune, për shëndetësi falas e për legalizim falas, e për ulje taksash e energji më të lirë për gjithë shqiptarët. Pse? Sepse nuk ju dha shansi shqiptarëve të diskutojnë vërtetësinë për mbajtjen, zbatueshmërinë e këtyre premtimeve. Në fakt vetë realizimi falas ka qenë i momentit fundit. Pra me gënjeshtra jo nuk diskutosh, jo nuk diskutoshim, por jo me qytetarët. Jo me qytetarët. Diskutoheshin me Ilir Beqen dhe Edi Ramën. Pra midis rrencit numër 1 dhe rrencit numër 2. Ndërsa sot ne jemi në një diskutim të hapur me qytetarët, diskutimi i cili me rastin e fuqizimit dhe riorganizimit të strukturës do shtrihet tek çdo fshat, tek çdo lagje qyteti. Çdo qytetar, jo vetëm demokrat, jo vetëm opozitar, por çdo qytetar do të ketë rastin dhe mundësinë të diskutojë me përfaqësuesit tanë të lartë politik, anëtarët e kryesisë Partisë Demokratike, deputetët e Partisë Demokratike, anëtarët e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, zgjedhurit tanë vendor, drejtuesit vendor të Partisë Demokratike, platformën, programin, alternativën e Partisë Demokratike për ta nxjerrë Shqipërinë nga kriza ekonomike. Ka një formulë e cila përdoret prekohësh në caktimin e atyre që do të mbikëqyrin mbarvajtjen e çdo grupi pune. Jam pasur parasysh përvoja dhe le themi mungesa e konfliktit interesit. Pra, shërben kryesisht në zona ku nuk kanë shërbyer apo kanë shërbyer para shumë kohësh.